është për pjek altini, me shkatru partinë demokratike, dhe dele vdekë si altini, raport për Sorosit, e ku do që ka lidi me Sorosin, me çantë për para, e vjene bënë antisalistin tu. Kjo është komedia, kjo është njëri u që qesh. U kam 20 vjetë, po kjo është shqiptar, po sa e ke që Sorosi, kjo patriot i malë, kjo patriot i malë, dele vetë një shkërdo. U kam 20 vjetë që usula që existon Sorosi, pasaj që është e përqëndrove sunin të altin gote. Po që sunin gote, nuk me la, ta mbylli mendimin, zotëri. Po mi pra, nuk me la. Sepse, nuk me la, zotëria, po përkën të duar. Po përkën të duar. Sepse, Goxhaj ka një dyshim të arsyshëm. Bëhet një front konservator në Shqipëri me Lulzim Bashkë. Absolutisht. As me Sali Berishën, as me Lulzim Bashkë. Me këtë përgjigje kësaj, me Goxhaj. Unë thash një të vërtet. Ka patur parti konservatore. Kryetari i partisë konservatore ka qenë Armando Rucci. Zotëri, thash Kokalari, e cila shkruante artikuj kundër meje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e kundër haklajve si familjes time, edhe tani kanë si shpëtimtare këtu në Shqipëri me kriju lëvizjen konservatore. Çfarë është pasi këtu luftë me Kokalarin ju? Ne na krijojmë ka drejtë të vetë të Kokalarin. As me ty, as me Kokalarin. S'ka më asnjë luftë. Po unë kam parimet e mia, i mbroj ato. Zotëri me çdo çmim. I mbroj parimet e mia. Si ti ke tituat? Por mos u qesh, mos u zgjerdhi. Po qesh un kur thon Lul Basha. Lul Basha këtu në biznes konservatore. Mos u zgjerdhi. Po su mori dhe po të qesh vetëm bashkësh. Po ju dëgjon gjithë Shqipëria. Lul Basha konservatori. Lul Basha. Ke parasysh edhe Lul Basha konservator. Inflacion. Zotri, Lul Basha. Kam turp. Zotri, kam turp. Zotri, të them që jam konservator. Se sa është keni shëmtuar gjithë bashkë. Fjalë konservator. Nuk zgjani. Nuk e përdor më fjalë konservator se vjen turp. Ora zotri. Mënyra si keni keq përdor, e keni inflacionuar. Keni bërë bandë. O, zëtri, nesër, Lulzim Basha firmosh. Po, ati, gjithë e kanë shkipë përdojnë konservatorizme dhe të djafë në Shqipëri. Nesër, Lulzim Basha firmosh projektin e konservatorizme. Konfiskimit të aseteve të Rusisë. Dhe dëshkojnë një me kamje së Ukrajinës. Lulzim Basha dhe luftojnë Ukrajinës. Dhe zifë dhe luftat Ukrajinës. Dhe është projektit Lulzim Bashës. Ti zgërdhë jesh, se ti e kje menjën të Sorës, ja mësë imar në elektrë veti, edhe të paguin atak të këtë dalë, nuk ta mush menjën. Nuk ta mush të menjën. Jo, nuk ta mush të menjën se... Po së më mush të menjën. Jo, ti e njeri që nuk e kukëfi, nuk e standarde morale. Po ti e kështë standarde morale. Se ti e di shumë i kushe atë me Sorës, po për të kryuar e opinion publik që shi, kjoj Sorës, ti shpif. Po ti e ke për me mu përgëthën dhe avokatës ka fitu i gjysh. Po ne këta fitu ka shumë gjyshe, se ka fitu kush. Po që me thotë, ti e di, po ti gënjen, se ke qef, që të edhe shenëm, se a shurë ke standartin. Po mu s'pi të reson kjo gjë. Je më të një që karma i zbiq, ju ka ardhë dita që talë shqiptarët me ju, ju ka ardhë dita talë shqiptarët me ju, se e keni shuar dhe një dekadese e kërë gjëzdë, shkove në voldore, shkove në voldore, dhe u bere pjesë të përdet, të gjitha përdet e juja, të gjitha përdet e juja, sot janë e tarë. Janë e tarë, po mi më mirë. Janë e të tarë, në të cakë politikë, janë e mashtrus, Mirë, ti thu kështak, ti thu... Anekte, u vazhdoj ti maj që kam qenë. Ti e drejt, njërë dhe Luli, jo konservator, njërë dhe konservator. Nga qëndre qove konservator, mas dujavësh, po të mori telefon, Luli dhe që është bërë qëndrë. E ti, të standart këti.